tani me fjollën, konkurentën e parë të kësaj mbrëmjeje. Jam Fjolla Ismaili, jam 23 vjeç dhe vim nga Shkupi. Jam në përfundim e studimet për violinçel në Akademinë e Arteve të Muzikës. Fillimisht ishte dëshira e babit që unë zgjodha violinçelin, unë doja të studioja për piano, po gjithsesi nuk jam penduar që vazhdova me violinçel. Nuk mund të përshkruaj me fjalë se çfarë më bën të ndjej muzika, po përveç se asaj se kam gjetur dhe si profesion më bën të ndjej me plotësuar. Kam një lidhje shumë të madhe shpirtërore me natyrën. Më pëlqen hiking, më pëlqen kur dal me shoqëri, fotografoj natyrën me kajak dhe më pëlqen kur jam aktive. Unë kam marrë nevojë të provoj një eksperiencë më tepër si instrumentiste që jam, desha të provoj dhe aftësitë time vokale. Kisha vllajin këtu krenarin, i cili më nxiti që të vija këtu në Voice. Nuk kam shumë emocione sepse jam rritur në skenë dhe besoj se kjo më ndihmon shumë. Për të parë më shumë video të The Voice, subscribe dhe mos harronit të na ndiqni në rrjetet sociale.